Qarku i Korçës është një prej prodhuesve më të mëdhenj të mollës në vend, ndaj dhe për të disatin vit radhazi është organizuar Festa e Mollës. Kjo festë, ashtu si është bërë traditë prej vitesh, ka zënë vend në fshatin Dvoran të Korçës, aty ku fermerët kanë prezantuar varietete të ndryshme të këtij fruti, të cilat prodhohen në këtë zonë. Janë varietete autoktone dhe të importuar, me varietete të reja. Sivjet prodhimi ka qenë shumë i mirë, i kënaqshëm me një fjalë, por çmimi ka qenë çik i ulët. Keni filluar të shisni? Po, një pjesë po, kemi filluar për tregun vendas dhe pjesën tjetër kemi magazinuar në frigoriferë. Festa e mollës në Dvoran është një mënyrë e mirë për të ekspozuar varietetet që kultivohen në këtë zonë. Ndaj dhe Bashkia e Korçës e ka mbështetur prej vitesh këtë organizim. Këto festa i shërbejnë krijimit të një atmosfere të gjallë në zonën ku organizohen, në fshatin ku organizohen dhe në perspektivë mund të jenë edhe pjesë e paketave turistike të Bashkisë të Korçës. Për gjithë këto arsye janë festa të cilat janë stimuluar nga ana e bashkisë dhe do të vazhdojnë të organizohen të tilla edhe në të ardhmen. Në qarkun e Korçës janë 3600 hektarë të mbjella me mollë, ndërsa sivjet janë prodhuar rreth 80.000 ton mollë. Eventi bëri bashkë vizitorë e familjarë, të cilët deri në orët e vona të mbrëmjes festuan nën tingujt e muzikës, kërcimit dhe degustimit të ushqimeve tradicionale të zonës.